Prokuroria si si prova për të vërtetuar akuzat e arsyeshme për të mbajtur burg pikërisht në Shqipëri. Po prokuroria pas një hetimi që nga momenti ndodhjes ngjarjes edhe 30 ditë më pas ka pasur gjithë kohën e mjaftueshme për grumbullimin e provave, qoftë me metoda speciale e hetimit, për pyetjen e personave që kanë ndjenim mbi faktin penal dhe për këshyrjen e vendngjarjes ose provat materiale. Dhe unë jam përfaqësuesi të dyshuarës për kryerjen e krimit në bashkëpunim të zonjës Lusni Oxhallari. Në raport me këtë të dyshuar nuk u paraqit asnjë provë mirëfill, qoftë indirekte, qoftë rrethanore ose prova materiale, qoftë në përgjimet ambientale të iniciuara nga organi akuzës që ta implikojnë për vrasjen në bashkëpunim. Natyrisht, ajo çfarë ka në momentin kur ka ndodhur krimi, ku ka qenë? Pra, nuk ka pasur dorë asnjë zjarroni? Po, ja u asnjëroni edhe këtë rrethant rëndësishme. Zonja ka qenë në një dhomë tjetër, jashtë banesës ku rrinte burri dhe vjera e saj. Personi tjetër dyshuar, sipas deklarimeve vetë zonjës, edhe vetë personi të dyshuar tjetër, ka kryer krimin, i ka vënë zjarrin banesës dhe pastaj ka vajtur tek dhoma dhe i ka thënë e mbylla për shkak të xhelozisë dhe pamundësisë për ta takuar kur të donte ky sepse ishte fast që i kishte ardhur bashkëshorti në atë periudhë. Pra dhe në këto rrethana fakti dhe në përgjimet nuk del implikimi i saj. Natyrisht nuk e kallëzoi krimin, çfarë? Nuk e kallëzoi krimin sepse sipas pretendimeve dhe pohimeve të dyshuarit tjetër, është kanosur që do të vrasë ty, do të vrasë dhe fëmijën, por dhe për shkak të opinionit, sepse jetojmë në Shqipëri dhe natyrisht një lidhje jashtëmartësore e penalizon personin. Jo në aspektin juridik, po në aspektin moral është shumë e rëndë dhe kjo ka qenë dhe arsyeja. Kishin kohë në një lidhje në këtë lidhje jashtëmartësore? Po siç dyshohet ose siç deklarohet, mund të ishte 2-3 vjeçare. Ka pas lidhje gjaku, mos gabojmë, e akuzuara nuk, me nusen e... Nuk jam në dijeni të kësaj rrethane, nuk jam në dijeni. Po vetë sot çfarë ka thënë në sallën e gjyqit akuzuara? I ka qëndruar konfirmimeve që kanë dhënë para organeve hetimore, që nuk jam e implikuar në pjesëmarrje në vrasje. Ndihem e penduar që nuk kam kallëzuar, po për shkak të presionit dhe opinionit nuk kam deklaruar për krimin. Për këtë ndihet e penduar. Po shtetasi tjetër çfarë ka deklaruar? Shteti tjetër ka konfirmuar sipas deklarimeve që ka dhënë në fazën paraprake, ka konfirmuar pjesëmarrjen në krim dhe implikimin direkt të dhe vrasjen e ka kryer pa ndihmën e një personi tjetër. Në rast të po si motiv e ka deklaruar në hetim, në gjykat me pretendimin se ishte i tronditur, nuk bëri asnjë deklarim. Po, por ato janë të administruar në fashikullin hetimor. Nga anë e prokurorisë, si ishte zbuluar ngjarja, pra autorsia e kësaj ngjarje? Po, të paktën nga që sa ju parashtrua në këtë mas aresti. Organet hetimore, sidomos për veprat rënda penale, kryejn hetimet me iniciativë që në momentin që ndodhi ngjarja. Me marrin pyetjet personave që kanë dieni, me përgjimet ambientale, natyrisht autorizuara nga gjykata, me këshyrin e vendngjarjes, prova direkte dhe indirekte që mund të implikonin personat e dyshuar. Ato prova dhe ato mënyra apo ato rrethana që përcaktojnë kodin procedural, ato kanë ndjekur dhe prokuroria. Me fëmijën çfarë u bë? Fëmijën e ka tezja në këtë moment, sepse është fazë fillestare, varet edhe natyrës e hetimit, për çfarë do akuzohet, mund të kërkohet dhe kujdestaria nga ta fërmit nëse. Në gjykimi në vazhdim çfarë do të kërkoni kur hyjnë në xhallarje? Natyrisht, shiko, këtu jemi para figurës krimit mos kallëzimit të krimit. Dhe kjo është e provuar, nuk ka asnjë rrethana apo asnjë fakt që mund të mohohet, por akuzë për pjesëmarrje në vrasje në mënyrë kategorike nuk ka asnjë provë direkte e indirekte. Edhe në fazën që jemi nuk ka asnjë dyshim të arsyeshëm të mbështetur në prova apo në rrethanat e faktit që ta implikojnë në kryerjen e vrasjes për shkak të rrethana familjare. Sa vite burgu si konfuzimi shtatim? Kush? Jo. Në qoftë se qëndron akuzë e parë është jo më pak se 20 vjet deri në burgim të përjetshëm. Kurse mos kallëzimi i krimit është gjatë deri 3 vjet. Mos qofsh ai gabuar, po se vetë duhet parë në dispozit, por këto janë. Ose i përket pozitës Po në qofë se do të qëndroj këto akuzë, sepse jemi në fazën fillestare, në qofë se do të qëndroj ka akuzë që deri në këto momente, është po thuaj se e provuar, po pa tjetër. Ekziston, jo më pak se 20 vjetë deri në burgim të përjetëshëm. Faleminderit.